për neve është obligim moral, institucional, që ta nderojmë, kujtojmë kalurën me respektin më të madh, sepse ta dëshmojmë nuk kanë ra që ky vend vetëm me kanë i lirë, e ne sot me kanë të përçamë dhjetë, me kanë të varfën si vend, si shëshni, po që ne me kanë të bashkumë, me dashnë një tjetën, e ky vend me kanë i zhvillumë. Këpute parkon të rëbëris Vjen të duga gjinit dorën di kanun Kur i thretat dhe u qitë për shon si ljon Sjohet lim po shani o qatë në shimi vetu Bahet for prekazi o dërëtën e Gjaldi! Gjaldi! Në patronatën e kryetarit të komunës së Skënderajt, zotëri Bekim Jashar dhe kryetari të bashkisë lokale Jusuf Futi, në shenjë respekti dhe nderimi në këtë ditë përkujtuese, ditë dhimbjes dhe pikëllimit, por edhe të nderimit të lavdis, Këshilli Organizativ do t'i ndaj dhe do t'i nderoj me mirënjohje të gjithë terrenit në luftën e brigadës Shaban Pëllusha, terrenit në luftën e fundit të QK-s, të burgosur, të persekutuar dhe të gjithë ata që kontribuan dhe sakrifikuan në periudën kohore 1941-1999. Ata kanë ra që nisët me qenë të bashkuar, me dashë njëri tjetërin, me ndihmu njëri tjetërin dhe këtë vend me pas të zhvilluar ekonomikisht, që edhe nisët që jemi, po edhe gjeneratat që vi nisër, me dashët këtë vend për me jetu në të. E për me dashët këtë vend me jetu në të, duhet me pas një mirëqeni më të mirë, një zhvillim ekonomik më të fortë. Kështu që neve s'na mbetët gjithë tjetër përpos që të mundohemi sa dhe pak që mundemi me qenë me afer njëri tjetërit, me ndihmu njëri tjetërin për me mujtë me zhvillu këtë venë. Pej luftës të Shaba Pëllushës 1944-1945 dhe luftë 1998-1999 të sa dhe pak të doj të mirënjohje. Kryke lakë u shnipu